Edhe pse askush nuk mund të bëjë një llogari të saktë se sa u ka kushtuar shqiptarëve drejtësia e munguar, ish kancelari gjerman Gerhard Schröder shpreh sigurisht se shumë biznese gjermane nuk kanë ardhur në Shqipëri për shkak të vendimeve të jashtme të gjykatave. Ai foli me tone të ashpra për procesin e vendimarrjes, në disa raste duke dalë dhe jashtë ligjit të institucioneve të drejtësisë në Shqipëri. Dhe këtë tha ai, një biznes gjerman nuk mund ta konceptojë dot. Eficienca e sistemit të drejtësisë është një pikë e rëndësishme. Investitorët gjermanë nuk mund të mendojnë se ka vendime që mund të ndikohen vetëm nga ligji. Ata nuk mund të mendojnë këtë, dhe di që në Shqipëri ka patur disa raste. Ne kemi mësuar rëndësinë e drejtësisë. Kjo situatë ka pasoja dhe për integrimin e BE. Pa i hapur ende negociatat që fillojnë me kapitullin për drejtësinë, me dy kapitull për drejtësinë, ne kemi avancuar në proces dhe momentin e negocimit do jemi shumë më përpara se sa çdo të ishim po të prisnim të fillonin negociatat për të bërë reformë. Schröder kishte në krah kryeministrin Edi Rama, si pjesëtar të dytë të Semajtës Europiane. Ish kancelari tha se Gjermania po mbështet integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Europian, pavarësisht ngjyrave politike, por që ajo të shkojë në BE nuk duhet vetëm të bëjë reformat, por dhe të zbatojë ato. Gerhard Schröder tha se në zgjedhjet e ardhshme do të jenë shqiptarët ata që do të vlerësojnë reformat e marra deri tani. Me ato çka dëgjojmë në Bruksel, vlerësojnë shumë përpjekjet që ju keni marrë për reformën, edhe në Këshill po ashtu. Edhe këtu vlen parimi që nuk duhet të humbim sot dhe të shtymë përpara këtë proces reformash, sepse siç ju tha zoti kryeministër, zbatimi reformave është çështja vendimtare. Nuk duhet thjesht të hartojmë një akt ligjor, por ta bëjmë atë të zbatohet dhe jam i sigurt se ju do të arrini një gjë të tillë. Ndoshta në zgjedhjet e ardhshme njerëzit do të vendohen përpara se të hedhin votën. Se kush është përgjegjës për përparimin e arritur. Leadership do të thotë të marrësh përsipër kosto për të bërë gjën e duhur dhe që jo me dëshirë, por me vetdije pranoj të humbasi edhe punën për hir të reformave. Gjatë forumit ekonomik Shqipëri-Gjermani nuk munguan as batutat me sipërmarrësve gjerman dhe kryeministrit. Përpara 2 vitesh Edi Rama më thoshte se shqiptarët mund të mësojnë shumë nga gjermanët, disiplinën, angazhimin, por të paktën një gjë mund ta mësoni ju gjermanët nga ne shqiptarët, se si shijohet dhe si jetohet jeta. Unë dhe ekipi im përpiqemi që të zbatojmë këshillën tuaj, zoti kryeministër. Jo çdo gjë duhet vendosur mbi peshoren e parave. Ne të gjithë jemi të lidhur me njëri tjetrin dhe çdo të ishte jeta e biznesit në Tiranë, papirje në një kafe. Duke e nënshkruar atë që ai tha lidhur me shqiptarët, dëshiroj të them që unë gjithmonë kam menduar që italianët janë shqiptarë të veshur nga Versace, ndërkohë që Mikaeli është një gjerman që në Shqipëri mësoi që jeta është ajo që ndodh ndërkohë që jemi duke bërë plane të tjera. Por duke ju rikthyer seriozitetit, kryeministri mbylli fjalën e tij në këtë forum me një proverb gjerman, i cili thotë se puna është punë dhe rakia raki.